Një histori mes një punonjëse bashkie dhe kandidatit socialist për deputet Tërmet Peçi qarkulloi në rrjete si një aferë seksuale. Në media u raportuan variante të shumta, madje u tha se bashkëshorti i punonjëses së bashkisë kishte kryer edhe një kallëzim penal ndaj kandidatit për deputet. Por sot ka thyer rreshtjen Elda Xhakollari, e cila është gruaja e përfolur në këtë ngjarje, duke përgënjeshtruar çdo lajm. Në një postim të gjatë në rrjetet sociale, Xhakollari shkruan se ky është një sulm i koordinuar, i ulët dhe i tmerrshëm, jo vetëm ndaj meje si person, por edhe ndaj familjes sime dhe veçanërisht ndaj fëmijëve të mi të mitur, të cilët janë ekspozuar padrejtisht ndaj kësaj dhune publike. Nuk do të lejoj askënd të më përdor si kavje për të gjykuar nëpër portale që bëjnë lajme me komente në Facebook e kafet e mëngjesit, shprehet ajo ndër të tjera. Reagimi i plot i Elda Xhakollari. Fjalët më janë gjitur në shpirt, por tani duhet të dalin. Prej disa ditësh janë bërë subjekt i lajmeve të pavërteta dhe shpifjeve që kanë qarkulluar në portale dhe rrjete sociale. Një situatë thjesht pune është keq interpretuar, është nxjerrë jashtë çdo konteksti dhe është kthyer në një histori që nuk ka asnjë lidhje me realitetin tim. Ajo që më dhemb më shumë nuk është vetëm përmbajtja e këtyre lajmeve, por dëmi emocional që kanë shkaktuar tek unë, familja ime dhe mbi të gjitha tek dy fëmijët e mi të mitur. Ata nuk e kuptojnë pse përflitet nëna e tyre, pse njerëzit flasin pa ditur të vërtetën, pse dikush shpif, por ata ndjejnë gjithçka dhe kjo më copton më shumë se çdo gjë tjetër. Nuk po kërkoj mëshirë, po kërkoj drejtësi dhe ndjeshmëri. Po kërkoj që njerëzit të mos gjykojnë pa ditur, të mos lëndojnë pa arsye dhe të mos shpërndajnë lajme që shkatrojnë jetë të vërteta. Asgjë nga ajo që është nuk është e vërtetë. Çdo hap i nevojshëm ligjor është duke u ndërmarr, jo për hakmarrje, por për të mbrojtur të vërtetën dhe për të thënë mjaft më. Dua të theksoj qartë, bashkëshorti im nuk ka bërë asnjëherë deklaratë që përfliten në media. Çdo fjalë që pretendohet se është thënë prej tij është trillim. Për këtë çështje do të ndiqen të gjitha rrugët penale dhe civile ndaj autorëve të shkrimeve shpifse dhe ndaj atyre që i kanë shpërndar. Ky është një sulm i koordinuar, i ulët dhe i tmerrshëm, jo vetëm ndaj meje si person, por edhe ndaj familjes sime dhe veçanërisht ndaj fëmijëve të mi të mitur, të cilët janë ekspozuar padrejtisht ndaj kësaj dhune publike. Nuk do të lejoj askënd të më përdor si kavje për të gjykuar nëpër portale që bëjnë lajme me komente në Facebook dhe kafet e mëngjesit. Asnjë hap nuk do të mbetet pa u ndjekur. Dinjiteti im, puna ime dhe familja ime nuk janë për të prekur dhe çdo njeri që ka menduar të më godas do të përballet me forcën e ligjit. Ky nuk është vetëm një sulm ndaj meje si individ, është një atentat ndaj së drejtës për privatësi, ndaj etikës dhe mbi të gjitha një përpjekje për të më gjykuar publikisht pa asnjë provë, në mungesë totale të së vërtetës. Familja ime është lënduar rënd dhe ky dëm nuk do të kaloj pa u trajtuar institucionalisht dhe ligjërisht. Unë nuk do të hesht asnjë portal, asnjë komentues, asnjë njeri që mendon se mund të përdor lirinë e fjalës si armë shpifjeje, nuk do të mbetet pa përgjigje. Dinjiteti im nuk është në shitje. E vërteta do të dalë në dritë, drejtësia do të vihet në vend. Është shumë e lehtë të gjykosh dikë pa ditur të vërtetën. Është shumë e lehtë të bësh moralistin, është shumë e lehtë të shkruash dhe të shash pas një telefoni, por nuk është as pak e lehtë të përballosh diçka të tillë. Dhe unë po e bëj për fëmijët e mi, për dinjitetin tim dhe për çdo njeri që është gjykuar padrejtisht në heshtje. Ju lutem, në vend që të përhapni dhimbje, përhapni mirëkuptim, përhapni kujdes. Shpifja nuk është lajm, shpifja është dhunë. Unë jam më shumë se një titull portali, jam një nën, një bi, një njeri. E them me zë të plot, gjithçka që është publikuar për mua është e pavërtet, një shpifje, një padrejtësi. Faleminderit nga zemra të gjithë atyre që më kanë qendruar pranë me fjalë mbështetje dhe dashamirësie. Kjo ka shumë më tepër vlerë se sa mund të përshkruaj. Ndërsa për ata që u gëzuan nga dhimbja e një gruaje, e një nëne, e një bie, kam vetëm një fjalë. Do të vi dita që do t'ju vi turp nga vetja. Unë nuk jam si ju, edhe pse më vrat, nuk mund të më bëni dot si vetja, përfundon postimi.